Përshëndetje dhe mirë se vini në World Update, do t'jeni me mua Sali Doçin për gjatë minutave në vijim për të parë disa nga zhvillimet më kryesore sa i përket luftës që po zhvillohet mes Ukrainës dhe Rusisë, por gjithashtu edhe konfliktit armatosur në lindjen e mesme mes Izraelit dhe grupit palestinez Hamas. Për gjatë 24 orëve të fundit kryefjalë mediave ndërkombëtare ka qenë pikërisht një artikull i shkruar nga gazeta gjermane Bild, e cila jo pak herë ka bërë parashikime të rëndësishme sa i përket frontit të betejës mes Ukrainës dhe Rusisë, duke zbuluar kështu informacione sekrete të ushtrive në mbar botën inteligjencës perëndimore, por gjithashtu edhe inteligjencës ruse. Zbulimi më i fundi që është bërë pikërisht nga gazeta gjermane Bild lidhet me faktin se tani më Gjermania po mendon të dërgojë më shumë se 30.000 trupa në frontin lindor të NATO-s, pasi parashikohet që përgjatë vitit 2024 Vladimir Putin, njësoj si në vitin 2014, do të sulmojë sërish për kësaj herë jo Ukrainën, por vendet e NATO-s. Sulmi do të nisë në muajin shkurt dhe mund të jetë një sulm hibrid sipas dokumentit të trupave të armatosur gjerman. Bild sjell edhe parashikimin e bërë nga inteligjenca gjermane mbi mënyrën se si do të zhvillohet gjithçka. Rusia pritet të rekrutojë 200.000 forca të reja ushtarake dhe më pas nis një ofensivë të pravert këtij viti duke goditur frontin Ukrainës dhe duke dërguar pas trupat ushtarak Ukrainës. Sulmi i Rusisë ndaj perëndimit do të nisë më sakt në muajin korrik pas sulmeve hibride që do të kryhen në muajin shkurt. Ky sulmi i muajit korrik do të sjellë sulme kibernetike dhe hibride dhe më pas do të ketë një reagim të perëndimit që do të bëjë që Rusia të justifikojë gjithçka dhe të vendosë që të nisë stërvitet ushtarake në Bielorusi. Situata përshkallëzohet në tetor me Rusinë që vendos trupa dhe raketa me rrezet mesme veprimi në Kaliningrad. Në muajin dhjetor pritet të ketë përplasje ushtarake në kufirin mes Lituanisë dhe Polonisë dhe pas zgjedhjeve presidenciale kur Shtetet e Bashkuara për disa javë do të mbeten pa një president në vitin 2025, Rusia mendimin e Bielorusisë do të përsërisë pushtimin e vitit 2014, por kësaj herë jo ndaj Ukrainës, por ndaj territorit NATO-s. Më i madh do të sjellë vendosjen e 300.000 ushtarëve të NATO-s në krahun lindor të aleancës, ku mes tyre do të jenë edhe 30.000 trupa gjerman. Ky dokument sekret i forcave të armatosura gjermane përcakton se kjo luftë pritet të ketë një përfundim 30 ditë më pas, por sipas inteligjencës gjermane është e paqartë nëse ky konflikt do të fitohet nga Aleanca Veriatlantike apo nga trupat e Rusisë, të cilët do të sulmojnë në Aleancën Veri Atlantike, pra në pjesën lindore të saj. Sigurisht që mbi këtë artikull të Bild, i cili ka sjellë një tërë vëmendje të shtuar të mediave ndërkombëtare mbi këto deklarata të bëra, ka pasur edhe një reagim nga Rusia, ka qenë zëdhënësia e Kremlinit e punëve të jashtme, ministrin e punëve të jashtme Maria Zaharova, e cila e ka përqeshur këtë skenar të raportuar nëpërmjet një postimi që ajo ka bërë në platformën Telegram. Ajo ka shkruar se kam lexuar planin sekret gjerman që doli në kanalin e informacionit të gazetës gjermane Bild. Është si një horoskop i fuqishëm i vitit kaluar për peshqit dhe gëforet. Ky ka qenë edhe reagimi zyrtar i Kremlinit, i cili duket se ka zgjedhur të tallë tërësisht këtë raport, i cili është publikuar nga gazeta gjermane Bild. Dhe sipas Bild, ky raport është një raport i forcave të armatosura të Gjermanisë, të cilat po bëhen gati për këtë vit që të shkojnë në krahun lindor të NATO-s për të paraprirë një pushtim ushtarak që do të vijë nga Kremlini. Do ndalemi në zhvillime të tjera se përket luftës Rusi-Ukrainë. Pavarësisht mungesës së municioneve nga perëndimi dhe dronëve të ndryshëm, Ukraina ka arritur që tani më të ketë lëvizje të rëndësishme sa i përket bombardimeve që po kryen duke dëmtuar Rusinë. Bëhet fjalë për një bombardim i cili është kryer së fundmi nga forcat aerore ukrainase, të cilat kanë goditur një avion A-50, një avion ky i cili përket Moskës, e cila besohet se ka rreth 13 avion të tillë. Rëndësia në goditjen që ka kryer Ukraina qëndron pikërisht në faktin se avionët A-50 kanë radar të avancuar, cilët kanë mundësinë që të vëzhgojnë ushtarakisht në territore të ndryshme të Ukrainës për të parashikuar dhe për të kuptuar më tepër mbi lëvizjet ushtarake që Kievi po bën në fushën e betejës. Sigurisht që ky avion i cili është tejet i rëndësishëm për Moskën konsiderohet edhe nga ekspertët ndërkombëtar si një humbje tejet e madhe sa i përket artilerisë së rëndë ushtarake që Kremlini përdor për të monitoruar lëvizjet që Ukraina bën në fushën e betejës. Do të zhvendosim tani më tërësisht vëmendjen tonë nga Europa lindore për të shkuar drejt lindjes së mesme, ku ditën e sotme një sulm terrorist ka goditur pikërisht Tel Avivin, kryeqytetin e Izraelit. Në këtë sulm ka humbur jetën një grua 70 vjeçare dhe janë plagosur të paktën 17 persona të tjerë, pasi një shtetas palestinez 44 vjeç ka sulmuar me thik një 70 vjeçar duke lënë atë të vrarë, më pas i ka marrë makinën dhe ka sulmuar turma të mbledhura në qytetin e Tel Avivit, duke goditur edhe njerëz të tjerë dhe duke lënë edhe 10 persona të tjerë të plagosur. Deri tani grupi militant palestinez Hamas nuk ka bërë një deklaratë të qartë që merr përgjegjësinë, pavarësisht disa raportimeve që janë bërë nga disa media të ndryshme izraelite. Ky sulm terrorist është dënuar nga organet në Tel Aviv, cilët thonë se padyshim që pas këtij sulmi qëndrojnë milicitë palestineze. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për këtë hapësirë të World Update. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Së bashku do të shihemi sërish nesër për më të rejat e fundit nga konfliktet më të nxehta globale.